Mirëmbrëma të gjithave. Unë ju falenderoj në radhë parë për pjesëmarrjen, se në fakt e dim dhe mirë kuptojmë gjithë angazhimin e grave dhe të vajzave në shtëpi po dhe jashtë shtëpisë. Në fakt për mua kur e mora këtë si detyrë, patjetër që më duk detyra më e vështirë dhe më me përgjegjësi. Po kur shoh gra dhe vajza kaq aktive, kaq simpatike, me imazh kaq të bukur, jam e bindur që do të shkojë çdo gjë mirë. Edhe në fakt besoj fort që me punën tonë, me angazhimin tonë, me aktivizimin e kaq shumë grave dhe vajzave në Durrës, ne jo vetëm që do të dalim fort se parë në Durrës, jo vetëm që do ta ndryshojmë imazhin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë, po patjetër që në 25 prill ne do të arrijmë rezultatin që LSI-ja e meriton edhe të gjithë shpresojnë për të larguar rilindjen në fakt nga Durrësin radh par edhe në gjithë Shqipërinë. Ju falenderoj edhe njerë, ne kemi kaq shumë shoqe dhe mikesha jo vetëm këtu, po edhe jashtë kësaj zyre që i kemi takuar gjatë dy muajve të fundit, që do të aktivizohem fort me ne në çdo lagje të qytetit, ne do të shkojmë shtëpi më shtëpi, do t'i takojmë, pa tjetër që do t'jemi prezente me hallet dhe me problemet të gjithave, dhe shpresoj fort që do të arrijmë rezultatin më të mirë në fund. Faleminderit, faleminderit shumë. Me mbrëma, si sot ditë e diel, në fakt është privilegj për ne që ju na jeni përgjigjur, duke pas parasysh ristrukturimin dhe riorganizimin e gjithë LSI-së Durrësit. Jo vetëm ndihem e surprizuar, por ndihem edhe mjaft e respektuar, jo si Monik, po si kryetare Lëvizjes Socialiste për Integrim. Qyteti Durrësit është tashmë një qytet që është kthyer jo në prioritet, por është kthyer në trendi për sa i përket Lëvizjes Socialiste për Integrim. Deri tashmë i kalon jashtë përfshirjes dhe jashtë angazhimit. Ne prej shumë kohësh kemi pasur shumë gra dhe vajza të cilat janë rritur, janë bërë nëna në LSI, por hapja e dyerve dhe zgjerimi i strukturave të LSI-së Durrësit nuk është thjesht një metodë e cila bëhet gati përpara zgjedhjeve, por është e domosdoshme për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Lëvizja rinore dhe Lëvizja e gruas për Integrim janë dy shtyllat kryesore të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Angazhimi i grave e bën akoma dhe më të fortë fuqinë e LSI, sepse sot në jetën e çdo qytetari, në jetën e çdo familje e gruaja është elementi i cili jo vetëm krijon vazhdimsinë e familjes, por është një element i cili edukon fëmijët, i del për zot familjes, i del për zot bashkëshortit, i del për zot prindërve të tij, sepse të prindërve të saj, për shkak sepse është vetë tradita e familjes shqiptare që gruan e ka një element të domosdoshëm, po dhe shumë të fuqishëm. Ashtu si familje gruaja është e domosdoshme, edhe në një parti politike gruaja është jo vetëm e domosdoshme, por është avangarde në gjithë ecurinë e jetës politike dhe të vizionit të partisë politike. Prezenca juaj sot, ku pjesa më e madhe dhe ne jemi fokusuar më shumë për të thirrur antarësime të reja, por jo vetëm antarësime të reja, por dhe shumë gra dhe vajza të cilat kanë dëshirë të jenë pjesë e vendimarrjes, tregon jo vetëm që rezultatet që tha Kontiana do të jetë i jashtëzakonshëm, por unë nuk prirem shumë tek rezultati, sesa do të më pëlqente shumë ke angazhimi së cilës nga ju për të ndryshuar realitetin. Për mua nuk ka rëndësi vota, sesa ka rëndësi mirëqenia në familjet tuaja, sesa ka rëndësi rikthimi i normalitetit në qytetin e Durrësit. Për mua nuk ka rëndësi vota, sesa ka rëndësi përfshija e trimëve dhe trejave dhe ndalimi i shpopullimit dhe i largimit të fëmijëve ton nga shtëpia. Sot jo pa qëllim edhe slogani ynë Shqipëria shtëpia e jon, Durrësi shtëpia e jon, është një slogan i paqëllimshëm, nuk është thjesht politik, por është domosdoshme sepse sot një nga plagët më të mëdha që kemi është popullimi i Shqipërisë, është largimi i të rinjve dhe trejave. Unë dje isha në Fier, kam qenë gjithë ditën në takime dhe një nga plagët më të mëdha që kishin ishte largimi i fëmijëve të tyre, të cilët dhe nuk kishin më dëshirë për të kthyer. Ndërkohë që takova gratë naftotare që ishin prej 35 vjetësh apo 36 vjetësh që punonin në rafinerinë e naftës dhe paradoksi më i madh që kishte që ndodhte në ballë ishte që më shumë se 20 muaj atyre grave nuk ishin paguar pagat
dhe nëse dy ditë me vones nuk paguanin dritat apo ujin, ju ndërpriteshte energjia elektrike apo uji pishëm në çezmat e shtëpisë. Pra, asimetria ose strabizmi i sjelljes politike të qeverisë ndaj qytetarëve të saj është i jashtëzakonshëm. Dhe çfarë kërkonin gratë naftotare? Pagat e veta dhe rifillimin e punës, sepse nafta shqiptare çohet jashtë shtetit për një çabuk dhe ndërkohë shqiptarëve jo vetëm që nuk ju jepet mundësia për të punuar, por përkundrazi dhe çmimin e naftës e kanë çmimin më të shtrenjtë në Ballkan. Mos them pasaj edhe më tutje vendeve të tjera. Por sot ajo që ndjejmë sot edhe ne dhe që shikojmë her pas here dhe që kemi folur edhe me Kontianën, por dhe me shumë qytetar apo dhe profesionistë qytetit Durrësit, është që për hir të vërtetës politika shqiptare asnjëherë s'ka pas një plan për Durrësin. Cili ka qenë vizioni i politikës shqiptare për Durrësin? Vizioni vetëm që ka pas politika ka qenë grabitja e Durrësit, grabitja e pasurive të Durrësit. Përdorimi i Durrësit për të ardhur në pushtet, për të imponuar jetës politike shqiptare dhe më pas për të lënë jetim komplet qytetin dhe komplet banorët e saj. Sot Durrësi është një nga qytetet, mund të themi, jo vetëm i uzurpuar, por ju dini shumë mirë që në administratën e Durrësit vijnë nga qytete të tjera për të punuar dhe dursakët nuk janë pjesë. Mjafton të shkosh të çikosh portin e Durrësit, zyrat e hipotekave apo dhe shumë institucione të tjera vijnë nga qytete të tjera për të punuar, ndërsa qytetarët dursak nuk janë përfshirë. Jo se bëhet fjalë për punësimin e 100 vendeve të punës, po bëhet fjalë për dashurinë ose për respektin apo edhe për njohjen e problematikave që ka sot Durrësi. Vjen dhe shikojnë në rrugë të bllokuara nga betone të shtruara thjesht për të krijuar, po themi, iluzione tridimensionale, por po të futesh në qytetet, në qytet the, në rrugicat e qytetit, do të shikosh që rrugët janë jo vetëm të pashtruara, por mjafton që të bjerë një shi dhe për të parë se si fëmijët shkojnë nëpër klasat e para, që shkojnë në shkollë, e kanë të pamundur për të kaluar pragun e shkollës sepse pellgjet e ujit janë sikur me qenë liqene të mdhaja apo liqene të Lucës dhe të Baltës. Nga ana tjetër, mungesa e vizionit të punësimit dhe krijimit të klimës biznesit, jo vetëm për gratë dhe vajzat në Durrës, por dhe për ekonomi, edhe për të gjithë qytetarët e tjerë, jo vetëm që e ka kthyer Durrësin në një burg, po themi të rrethuar nëpërmjet ignorancës apo edhe zaptimit filozofik, por edhe ekonomik të ekonomisë Durrësit, por nga ana tjetër është bërë edhe e pamundur për të krijuar hapësira të reja dhe zhvillime të reja. Ajo që ne duam të theksojmë dhe që shumë e rëndësishme është që ne duam të japim Durrësit hapësira komplet të tjera. Imazh të ri, por jo thjesht imazh politik, por imazhin dhe vizionin e duhur, të cilën përfshirja e secilës nga ju do t'i sillte meritokraci, jo vetëm partisë në cilën ne adherojmë, por do t'i sillte edhe shumë vlera qytetit Durrësit. Ne duam që përfshirja juaj të mos jetë thjesht politike, por përfshirja juaj të jetë në vendimmarrje, të jetë në angazhim, të jetë edhe në përfshirjen e përditshme për hartimin e politikave në të ardhmen të Durrësit. Ajo që ne duam dhe që kërkojmë prej jush është jo vetëm thjesht për të kërkuar votën për LSE-n, por për të na dhënë kontributin tuaj duke krijuar ide dhe duke dhënë vizion se si të zhvillojmë dhe se si të hartojmë një program dhe një plan të qartë për zhvillimin e qytetit Durrësit. Unë e kam thënë dhe në mbledhjen e kryesisë që në kohën që unë isha fëmijë, vija këtu tek vajzat e zestime, dhe Durrësi ishte pika e parë e kontaktit me botën jashtë, sepse nëpërmjet Durrësit ne shikonim se çfarë ndodhte është në Italinë e famshme. Pra vinim që shikonim Rai 1, Rai 2, në Tiranë ishte e pamundur sepse na vendosështë e zhurmusin, ndërsa këtu në Durrës komunikimi me Italinë, por jo vetëm kjo, por edhe kontakti i portit që ishte për shumë gjëra, qoftë për modën, qoftë edhe për gjëra të tjera, ishte ai që e sillte në Shqipëri Durrësin dhe më pas zhvillohej. Për herë të fundit Durrësi nga njerëzit më të shquar të tij ka ngelur Mirushka Bashi dhe Fadil Hasa, pra që mbajnë mend brezi im apo dhe shumë të tjerë, por që mbas tranzicionit Durrësi faktikisht nuk ka prodhuar më as art, as kultur, absolutisht as gjë tjetër, për shkak të jo vetëm të izolimit, por dhe të marginalizimit të rritjes profesionale, kulturore dhe artistike. Ky qytet, me thënë drejtën, që është i ndërtuar mbi monumente kulture, sot faktikisht po shkatrohet çdo ditë dhe më shumë, jo vetëm nga ana e po themi ndërtimore, por po shkatrohet çdo ditë dhe më shumë edhe nga ana profesionale dhe përsa i përket edhe ndërtimit të elitave të cilat janë të domosdoshme për qytete të rëndësishme si që është qyteti Durrësit. Nuk dua të zgjatem shumë, sepse
do të shëroja që edhe të bashkëbisedonim, sepse në fund fundit duke qënë dhe grua vetë, edhe bashkëbisedimin tonë e bën edhe më komod. Unë e di që për një grua sot në politik është shumë e vështirë, por di të them që një grua sot në politik e ka obligim për fëmijët e saj për të luftuar dhe për të ndryshuar realitetin politik që për hirë së vërtetës është mjaft i hidhur. 25 prilli është një ditë e domosdoshme, jo thjesht për të votuar për një forcë politike, po është një ditë e domosdoshme për të biseduar me çdo qytetar, për të shkuar dhe për të votuar kundër Edi Ramës si fenomen i cili ka grabitur çdo ditë të jetës qytetarëve, por edhe kundër sektit të tij që është kthyer tashmë në një element grabitës dhe është kthyer në një element i cili që nuk le zhvillimin më përpara. Një shtet i dobët çon drejt inekzistencës një kom. Kështu që ndryshimi është i domosdoshëm. Nuk është ndryshimi për të cilën në pushtet një forcë politike, por ndryshimi është i domosdoshëm për të rimëkëmbur jo vetëm krenarinë kombëtare, por të rimëkëmbur identitetin ton, integritetin ton. Një kryeministër i cili bën pazar me vendin, me kufijtë, me jetën e qytetarëve të vendit të tij, nuk është më kryeministër, por është një sharlatan i cili duhet larguar një orë më përpara. Ajo që unë mendoj dhe që është shumë e rëndësishme është angazhimi i të rinjve, sidomos vajzave të reja, edhe djemve të ri, studentëve dhe gjimnazistëve, sepse fëmijët janë ata të cilët na detyrojnë dhe ne për të qenë më aktiv, por edhe për të mos bërë kompromise. Unë nuk di ndonjë nën që të bëjë kompromis në kurisë të ardhmes së fëmijëve të saj. Dhe kjo mendoj që është misioni ynë kryesor për të mos bërë asnjë lloj kompromisi me këdo, sa do të afër ta kemi në kurisë të ardhmes së fëmijëve tanë. Fëmijët tanë janë më të rëndësishëm dhe fëmijët e shqiptarëve janë akoma më të rëndësishëm se sa karriera politike e Edi Ramës apo e kujtdo tjetër. Prandaj dhe misioni ynë është për të ardhmen e fëmijëve tanë, për të ardhmen e familjes shqiptare, por me të gjitha duke kujdesur për fëmijët dhe për familjen, ne kujdesemi dhe për të ardhmen e kombit. Një komb nuk ka qëndrueshmëri pos pati një familje të qëndrueshme, pos pati një rini të qëndrueshme, e cila aspiron për të ecur përpara dhe për të qenë pjesë e jetës tonë të përditshme. Ne jemi një vend i bekuar nga Zoti, me thënë drejtën, dhe sa herë themi ne jemi vend mesatar, po thot Maqedonia jemi vend mesatar, që s'ka as pikë det, po themi, dhe nuk e themi ne. Por ajo që mendoj unë nuk është thjesht ke pozicioni gjeografik, është ke pozicioni së cilës nga ne për të ndryshuar realitetin dhe me gjitha për të kthyer të gjithë këtë situatë absurde në favor të ndryshimit të ekonomisë, të jetës përditshme të qytetarëve Durrësit, dhe jo pa qëllim edhe vendosja e Kontianës ishte për të krijuar një situatë komplet tjetër. Ne kemi ndier dhe shikojmë se si njerëzit ndihen të çliruar përsa i përket krijimit të hapësirave të reja dhe afrimit të shumë grave dhe vajzave, por dhe të shumë intelektualve, duke u bashkuar të gjithë bashkë me ato strukturat të cilat jo vetëm i kanë mbijetuar këtyre 4 viteve të opozitës apo tundimit apo kërcënimit të njerëzve pervers që duan që mendojnë që me forcën e pushtetit mund të intimidojnë dikë, por për gjithë ata themelues dhe kontribues të LSI-s, të cilët i kanë dhënë gjithmonë vlera LSI-s, e kanë rritur atë dhe bashkë me LSI-n janë rritur dhe ata. Unë ju uroj suksese, të gjithave ju uroj suksese dhe Zoti ju uroj ju, familje tuaja, fëmijë tuaj, dhe të na bëjmë marrë gjithave, sepse në fund fundit do të japim dorën njëra tjetrës për të ecur përpara për hir të fëmijëve tan, sepse duam që ata të kthehen në Shqipëri, të jetojnë në Shqipëri, të punojnë në Shqipëri, se jam e bindur që Shqipëria është shumë e bukur se shumë vende të tjera ku fëmijët tan janë emigrantë atje. Faleminderit dhe ju uroj Zoti. A Kontiana do flasë me një nga shoqët? Kush të dojë mund të flasë, të ne e mbashkuar vajza dhe gra me profesore nga më të ndryshmet, shumë aktive. Unë kam krenari edhe ndjek në ajësi që jemi kaq shumë sot.